Si e pat këtë? Faleminderit shumë, ishte një mundësi jashtëzakonisht e mirë për mua si presidenti i Republikës së Kosovës që të prezantoj të arriturat e Kosovës, prezantoj mundësitë që ka shteti ynë i ri, shtet i ri, por me zemër dhe mundësi të mëdha, të fuqishme ekonomike. Mendoj se investitorët amerikanë, siç kanë ardhur edhe më herët, do të vazhdojnë të vinë edhe me tutje, veçanti edhe ata nga Amerika Latine. Duhet të punojmë maksimalisht që të ndërtojmë këto raportet e komunikimit për të njoftuar me klimën, ambientin dhe sigurinë e investimeve në Republikën e Kosovës dhe ndihem tepër mirë që takova njerëz që janë duke investuar në Kosovë, kanë filluar punën atje, kanë ardhur, kanë vizituar, janë në projekte për të rikthyer, për të investuar. Ishte një mundësi e mirë për të prezantuar investimet tona që kemi bërë në sektorin e infrastrukturës, pastaj gjithashtu edhe mundësia e madhe në sektorin energjetik, e gjithashtu edhe të minierave dhe të turizmit. Prandaj duhet të besoj fuqishëm se jo vetëm nga Florida, por nga gjithë hapësira e Shteteve të Bashkuara të Amerikës do të ketë gjithnjë më tepër interesime dhe investitor konkret në Republikën e Kosovës, që do të ndikojë në zhvillimin ekonomik, në krijimin e vendeve të reja të punës, arritjen e mirëqenies sociale të qytetarëve, kështu që ne po ndërtojmë një relacion special edhe kuptimin politik dhe diplomatik me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por në të njëjtën kohë edhe në relacion më të fuqishëm për ardhjen e investitorëve amerikanë, që mos kemi vetëm prezencë politike, diplomatike dhe ushtarake amerikane në Kosovë, por të kemi natyrisht edhe prezencë të investimeve ekonomike. Kjo do ishte shëndeti i Kosovës, kjo do ishte fuqia e Kosovës, dhe kjo do të ishte një armë shumë e fuqishme e së ardhmes së vendit tonë. Bashkë pjesëmarrës në këtë forum ishte edhe guvernatori i Floridës, Rick Scott, i cili e mori Kosovën si shembull suksesi. Jam shumë i njohur se guvernatori Scott, i cili disa herë gjatë fjalimit e tij përmendi Kosovën si shembull i mirë, si mundësi e mirë dhe e re për investime. Unë besoj se edhe guvernatori Scott do ta vizitojë Kosovën me investitorë dhe biznesmen të fuqishëm nga Florida, dhe natyrisht kjo është edhe mesazhi i vizitës sime dhe prezencës sime, që të vinë njerëzit nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, investitorë të fuqishëm në sektorë të ndryshëm, të vinë në Kosovë, të shohin, të investojnë dhe natyrisht të ndihen mirë me investimet e tyre. President, ndoshta nuk është rasti i volitshëm, por janë dy çështje që kam dëshirë t'i dëgjoj nga ju. Çështjen e demarkacionit, e cila është bërë si guri shumë i madh për rrugtimin e Kosovës, si dhe çështja e ushtrisë. Ku kanë mbetë këto të dyja? Si është gjendja? Edhe pse jemi në Florida, natyrisht se për kushtimet tona ditore i kemi në vend dhe interesohemi për ato zhvillime. Dëshiroj të potenciojë njerëz se partnerët e koalicionit tani në ditët e ardhshme kanë obligim që të procedojnë çështjen e demarkacionit, sepse me tutje nuk mundën më qytetarët të mbesin të penguar e të izoluar, për fat keq jemi vendi më izoluar në Evropë. E kuptoj pozicionin e opozitës, por tani më është përgjegjësi vetë partnerëve të koalicionit që kjo çështje të përmbyllet sa më parë që është mundur. Dhe unë dua të besoj dhe e njoh vullnetin e partnerëve të koalicionit që këtë çështje ta procedojnë në ditët e ardhshme në kuvend, gjithashtu edhe në qeveri dhe në kuvend, në mënyrë që të përmbyllet një herë për gjithmonë dhe Kosova të ketë përmbyllur çështjen e lëvizjes së lirë për qytetarët e vet. Sa përket ushtrisë, kjo çështje tani më ka marrë një rrugë shumë të drejtë, shumë të sigurt, shumë qëndrueshme me involvimin gjithë partnerëve të tjerë të Shtetit Bashkuar të Amerikës, të NATO, dhe unë e di dhe jam i bindur se do të përmbyllet pas gjitha konsultime që do të kemi edhe me komunitetin serb në javët dhe muajt e ardhshëm. Kosova do ta ketë ushtrinë dhe do të jetë pjesë e NATO-s. Thuani që brenda këtij vitit Kosova zyrtarisht do ta ketë ushtrinë? Definitivisht demarkacioni do të kalojë në kuvendin ditët e ardhshme, ndërsa gjatë javëve dhe muajve të ardhshëm do të kemi edhe ushtrinë e Kosovës. So me këtë po vërtetohet që koalicioni nuk ka qarje në koalicion, nuk ka lëvizshmëri, nuk ka dridhje? Nuk jam që të komentoj zhvillimet brenda institucioneve të Kosovës, por që të ruaj funksionimin normal të institucioneve të vendit, nga ajo që shoh prej partnerëve të koalicionit, ka rritje të përgjegjësisë për kaluar ky proces në
qeveri për të proceduar dhe për të votuar në Kuvendin e Kosovës. Po partnerët e koalicionit nuk mund të vetëm të qëndrojnë duke u ankuar për rolin e opozitës, sepse opozita ka marrë pozicionin e vet, duhet të lëvizë në ditët e ardhshme procedim qeveri, të votohet në kuvend, kemi liberalizimin e vizave dhe të vazhdojmë tutje. Faleminderit president, suksese ju e Kosovës. Faleminderit. Faleminderit.